الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Prerja e kurbanit është një nga simbolet e fesë. Allahu i lartësuar thot në Kur'an: Li kulli ummetin gja'alna men seken li jedhkuru sma Allahi ala ma razaqahum min behimeti l'en'am. Për çdo bashkësi besimtare, për çdo ummet, ne kemi caktuar rite për prerjen e kurbanit, derdhjen e gjakut, të kafshëve për hir të Allahut. Në mënyrë që të përmendin emrin e Allahut kur therin kafshët behimetul en'am me cilat i ka furnizuar Allahu i lartësuar. Kafshët behimetul en'am janë bagtit e trasha dhe të imta, ku hynë devet, lopët, delet dhe dhit. Pra është një nga simbolet e fejës, është një nga rregullat e fejës, është një rit fetar. Po ashtu Allahu i lartësuar thotë në Kur'an: "Wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillah." Edhe prerjen e deveve si kurban ne e kemi caktuar nga dispozitat, nga simbolet e fesë. Është një nga dispozitat, simbolet e fesë. Allahu i lartësuar ka urdhëruar në Kur'an për prerjen e kurbanit duke thënë: "Fasalli li rabbika wanhar." Falu për Zotin tënd dhe pre kurban vetëm në emër të Tij. Prandaj dhe mendimi më i saktë i dietarëve është se prerja e kurbanit për atë që ka mundësi është detyrë. Ebu Hurere të regon se i dërguar e Allahut sallallahu aleyhi ve sellem ka thënë: Men vëgjë dhe sa'atën, felem ju dhahi, fela e kraben në musallana. Kush ka mundësi? Kush ka volak? Dhe nuk pret kurban të mos i afrohet vendit ku ne falim namazin e bajramit. Pra, përderisa profeti sallallahu alaihi wasallam e ka ndaluar që të vinë fal bajramin, atë njëri që gjen mundësi që ka me bollëk dhe nuk pret kurban, kjo të regon sa është detyrë prerja e kurbanit, se fale namazit bajramit është detyrë. I dërguar e Allahu sallallahu alaihi wasallam atë që e ka prerë kurbanin para namazit bajramit e ka urdhëruar që të presë një kurban tjetër në vend të tij: Men dhabaha qabla as-salati falyadhbah makanaha ukhra. Kush e ka prerë kurbanin para namazit, le të presë një kurban tjetër në vend të tij pas namazit. Çka tregon se prerja e kurbanit është detyrë. Se po të mos ishte detyrë, do i kishte urdhëruar profetit sallallahu alaihi wasallam ata që e kishin prerë kurbanin para namazit që të prisnin një kurban tjetër, pra të thërnin një bakti tjetër pas namazit bajramit. I dërguar e Allahut sallallahu alaihi wasallam e ka prerë vet kurbanin publikisht në vendin ku falen namazin bajramit në musalla, duke treguar kështu se kjo është një nga çështjet e fesë, është një nga simbolet e fesë. Por edhe duke na treguar neve se prerja e kurbanit me ta presësh kurbanin me dorë vet është sunet, është një punë e pëlqyeshme. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu rafan,
Shahidtu al-adha ma Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fi al-musalla. فأتي فلما قضى خطبته نزل من منبره فأتي بكبش فذبحه بيده وسمى وكبر. صوت جابر رضي الله عنه كم مار بيس نمازيا كو كم فالور نمازن برامت مبروفيتن صلى الله عليه وسلم. I dërguar i Allahut mbasi mbaroi hutben, zbriti nga minberi, ja sollën një dash. Profeti tha Bismillah wallahu akbar dhe e theri me dorën e vet. Këtë hadith e ka sjell Ebu Daudi dhe Tirmidhiu në dy sunenet e tyre. Në këtë hadith profeti sallallahu alaihi wasallam, pra në këtë hadith sqarohet që profeti sallallahu alaihi wasallam ka prej kurban në namazja. Muslimanët në kohën e profetit dhe sahabeve i prisin kurbanët, po dhe kështu ka vazhduar tradita, i prisin kurbanët në shesht, duke shfaqur kështu këtë simbol, këtë rregull të fesë. Sot mbase nuk është e mundshme që ta presësh kurbanën në shesht apo në event të hapur, por prerja e kurbanit është një nga simbolet e fesë. Cilat janë kafshët që priten për kurban? Janë kafshët behimet ule në amë, baktit e trasha dhe timta. Do më thënë devet, lopët, dhe baktit e imta ku hynë delet, del, delet, dash, dhia dhe tjap. Sepse Allahu lartësuar ka thënë li yadhkuru smallahi ala ma razaqahum min behimeti l'an'am, që të përmendin, dhe kjo që ata të përmendin emrin e Allahut kur të therin baktit behimetu l'an'am me cilat i ka furnizuar Allahu. Baktit behimetu l'an'am janë devet, lopët, delet dhe dhitë. Për çfarë moshe duhet të kenë ato që të vlejnë për kurban? Duhet të jenë, delja duhet të ketë 6 muaj e më shumë. Nuk bën më pas më pak se 6 muaj. Dhia ose cjapi duhet të ketë 1 vit ose më shumë. Ftojeku duhet të jetë më tak. Dhe më thënë duhet të ketë mbushur 1 vit. Nuk bën me pas më pak se kaq. Lopa ose muzati dhe muzorja duhet që të ketë plotësuar 2 vite. Nuk bën që lopa ose kau ose viçi tjetë më pak se 2 vjetë. Delja, deveja, duhet jetë 5 vjeçare. Kjo sa i përket moshës e kurbanit. Për delet, thamë që po që e se qingji ka mbush 6 muaj, vlenë pritet për kurban. Sepse ka një hadith, nga Ukhbe ibn Amir, që i tregon profetit sallallahu alaihi wasallam në ndau kurbanë, ka se me fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e dhahaja, fa asabet një gjedha atun. Edhe mund thot më ra për pjesë një qingjë, që i kishe bojë 6 muaj, si pun zheleku. Dhe i thashoj dhe gërë Allah më karam për pjesë një zhelek. Ta profetit sallallahu alaihi wasallam preje për kurban. Ska gjo, do një qingjë që i kishe bo 6 muaj e diçka më shumë. Pra ka disa hadithe të cilat tregojnë se vlen të pritet për kurban
qingji që i ka bëj 6 muaj. Po cili është kurboni më i mirë? Vetë i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam ka prej kurbon dash. Në disa hadithe përmendet se profeti ka prej kurbon desht. Hadithi Xhabirit të përmend pak më përpara. Është edhe hadithi Busaid al-Khudrit, i cili tregon dhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi kabshin aqrana fahilin yanzuru fi sawadin wa yakulu fi sawadin wa yamshi fi sawad. Thotë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam bëri kurban një dash me brir të patredhur, i cili syti kishte të zinj, turin të zezë dhe këmbët të zeza. Pra ishte një dash me lara të zeza. Dash laramon. Ishte i patredhur dhe profeti e preu kurban, kishte dhe brir. Në hadithin e Enesit, Enesi tregon: dhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi kabshaini amlahaini aqranaini dhabahahuma bi yadihi wa samma wa kabbar. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thot bër kurban dy desh të përhirt, dhe më të bardh, po në të zezë, që kishë ngjyrën. Profeti sallallahu alaihi wasallam i theri me dorën e vetë. Kur i theri tha, Bismillah, Allahu Akbar. Edhe Ebu Rafi' ka treguar se profeti sallallahu alaihi wasallam ka prerë kurban dy desh, aqranaini, mëgju ajni, khasijajni. I ka prej profetis sallallahu alaihi wasallam kur bën dy desh me brir të tredhur. Ishin desh të tredhur. Atëherë profeti ka prej kur bën me dash të tredhur, po edhe me dash të pa tredhur, sikur se u përmend pak ma përpara. Në kohën e profetit i tredhin desht se bohej mishë i tyre më i mirë, më cilësor. Madje ka ndodhë që ata ti shëndoshnin bakti që do prisin për kurban. Se sa ma e mirë, sa ma e shënosht jetë, aq ma mirë është. Përsa me afton një bakti, një bakti, një deve për 10 veta, 10 kurbanësh, një lopë për 7 veta, 7 kurbane, një dele është një kurban, një dash është një kurban, kuptohet. E baktia ime quhet një kurban. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu thotë, ishim në një udhtim me profetin sallallahu alaihi wasallam dhe sot morëm pjesë 10 veta në një deve. Në një deve u llogarit për 10 kurbane. Dhe 7 veta në një lop. Një lop u llogarit për 7 kurbane. Kështu që mundet 7 veta që ka për të prej kurban të blej një lop edhe bëhen pjestar në të, se cili ka një kurban në të. Se erin vetëm një lop. I dërguar e Allahut sallallahu aleyhi wasallem, pra kështu e ka logoritur ato, sepse kanë qënë me profetin në ultim, që ku se të regon Abdullah ibn Abbas, radhiyallahu anhu. Për një familje, mjafton të theret një bakti. Kërë familjarja pret një bakti, si kurban, dhe kjo mjafton për këtë familje.
E pyetën Ebu Ejub el Ansarin se si kanë qenë kurbanët në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe ai tha: Kana rajulu yudhahi bishati anhu an ahli bayti. Thot burri në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam priste një kurban, priste një bakti të imët për veten dhe për familjen, një bakti priste. Fayakuluna wa yat'amun. Dhe kështu hanin edhe u jepin ushqim dhe të varfërve. Pastaj thot njerëzit filluan të konkuronin dhe të mburreshin para njëri tjetrit me numrin e kurbanëve, edhe thot po ndodhte se ajo që overrehet. Pra një familje priste një kurban dhe mjaftonte. Krye familjari, burri, priste kurbanin dhe mjaftonte për gjithë familjen. Do të thotë një kurban një bakti. Nëse do pritet një lop, atëherë e mjafton për 7 familje. 7 burra mund të marrin një lop, mund ta therrin edhe bëhen pjesëtar në të, secili një pjesë. S'ka gjë dhe e kanë bërë kurbanin. Çfarë mangësish nuk duhet ketë kurbani? Kafshat që priten kurban nuk duhet të jenë qartësisht me një sy. Nëse baktia duket qartësisht që sheh vetëm me një sy, nuk vlen të pritet për kurban. Ka thënë i dërguar Allahu, siç tregon El-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, arba'un la tajuzu fi dhahaya. Katër lloje kafshësh nuk lejohet të pritem për kurban, ato që kanë katë lloje mangësish. El aura el bejin wa awaruha. Ajo që sheh me një sy dhe duke qartë që sheh me një sy. Nëse baktia sheh vetëm me një sy, nuk dallohet qartë, nuk duket qartë që sheh vetëm një sy, pasi syrin e kanë tjetër me cilin nuk sheh e kanë vend. Atëherë lejohet pritet për kurban, s'ka gjë. Por kaqë po ta vreshim çisht, ajo dallohet që sheh vetëm një sy. A më prit dallim, kështu kalimti ose shpejt, nuk e dallon dot që ajo është e verbër. Më falni që ajo është me një sy. Po në qovë se sheh vetëm një sy, mi po nuk dalohet a qartë që sheh vetëm një sy, se syrën e kanë vend. Dhe se kupton, qartë që ajo sheh vetëm një sy. Bariu e kupton, se përshem ha vetëm nga një anë, ose shko në një anë. Po kjo nuk dalohet a shlehtë. Themi kjo vlen pritet për kurban, se profeti ka thënë ajo që ka vetëm një sy dhe dalohet qartë. Por amë kur një sy e ka të dalë, ose e ka të futur, zgavruar atë vendin e syrit, atëherë kuptohet që ajo sheh vetëm një sy, kuptohet qartë, duket qartë, në këtë rast nuk vlen pritet për kurban. Po nëse është e verbër, qorre, akoma më keq, nuk vlen, zëskutohet, nuk vlen pritet kurban. Pastaj thot wal maridatu al bayyin wa ara maraduha, dhe baktia e smurme që ka një smundje të qartë, edhe kjo nuk vlen të pritet për kurban. Por nëse ka një smundje të lehtë, një smundje që nuk kuptohet, s'ka gjë, ajo që ka smundje të qartë nuk vlen të pritet për kurban. E treta wal arja al bayyin wa arajuha, dhe kafsha e çal, që duket qartë se çalon. Nëse baktia çalon, po ecën me tufën, vlen pritet për kurban. E nëse mbetet pas tufës, mbetet në vath, së stall,
qalon shumë, ose ngellet, nuk ecë në tufën, kjo është e qalë. Qartësisht e qalë, se mund qalon pak, nuk prish punë. A më nësë është qartësisht e qalë, si që ka përmendë profeti, vel arja el bejin, arajuha, që ka që qalon qartë, atëherë nuk lejohet pritet për kurban. Dhe e katërta, el kesiratu leti la tunqi, ajo që është shumë e dobët, aq e dobët sa që nuk ka palc, kocka e saj s'ka palc. Ose edhe e vjetruara, që s'ka palc. Këto nuk vlin, nuk vlin pritet për kurban. U bën katër lloje mangësish. Nëse kafsha ka njërin apo disa nga këto lloje mangësish, nuk vlen të pritet për kurban. Përmendëm atë që është e çal, po nëse e ka të prerë këmbën, apo më mazi, më keq, nuk bën pritet për kurban, nuk diskutohet. Po mangësitë e tjera, nëse ka ndonjë mangësi të tjera veç këtyre katër llojeve që u përmendën, lejohet pritet për kurban. Për shembull, e ka të prerë veshin, e ka të çpuar, e ka të shqyer veshin, e ka të prerë krejt veshin, s'ka gjë. Edhe pse më e mirë është që mos ketë mangësi ke veshët. Sepse Aliu radhiyallahu anhu ka treguar emrena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nastafshir fil ayn wal udhun. I dërguar i Allahu sallallahu alaihi wasallam na ka urdhëruar që t'i shohim imtësisht. Syt dhe veshët e baktisë. Pra të shohim që të mos kenë mangësi ke syt edhe ke veshët. Mirpo ky urdhër është të regon pëlqyeshmëri, pra është pëlqyeshmëri që të mos ketë asnjë mangësi baktie ke sytë dhe asnjë mangësi ke veshët. Pa më nëse ka, s'ka gjë. Nga e më kuptojmë në këto, sepse në hadithin e Baras, profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, katër lloje baktish nuk vlenë pritën për kurban, çka do të thotë se të tjerat nuk vlenë nëse kanë mangësi. Katër lloje mangësish nuk vlenë, nëse ka baktie nuk bën pritën për kurban. Kjo nuk kupton se të tjerat lejohen të priten. Që nëse ka pak dobësi ke shikimi, s'ka gjë. Nëse ka të përë të shtyrë, të shpuar veshën, nuk ka gjë, mund pritet për kurban. Por më e mirë atë, mos ketë asnjë mangësi ke veshët. Po nëse ka të thyer brinjërit, s'ka gjë, bën më pra kurban. Nëse ka të shkullur brinjërin, s'ka gjë. Nëse baktia është shyt, nuk ka gjë. Le thamë që është e pëlqyeshme që dashi është e mirë të desh të kenë ato qëllësi që përmendën hadithe profetit dhe njëra prej tyre është dashur me brirë. Po s'ka gjë me qenë edhe pa brirë. Vlen për kurban. Po në qëfë se ka të këputur bishtin, s'ka gjë. Se ka rani pjesë e leshit, prapë s'ka gjë. Vlen të pritet për kurban. Koha e prerjes kurbanit. Fillon koha e prerjes kurbanit që mas faljes së namazit baramit. Në falet namazit baramit, marrën hytbja, atëherë fillon prerja e kurbaneve, mas faljes së namazit baramit dhe ngjimit hytbes, fillon prerja e kurbaneve. Kjo është koha. Dhe vazhdon të ketë kohë për prerjen e kurbanit deri në ditën e 4 të Dhul Hijjes, se profetit sallallahu alaihi wasallam ka thënë për ditën e 4 që të baramit që i themi ne, që është dita e 3 e Teshrikut, dita 13 Dhul Hijje, se thash dita e 4 e Dhul Hijjes, për që e lapsus, në fakt janë dita e 10 e muaj Dhul Hijje, 11, 12 dhe 13. Këto janë ato 4 ditët në cilat vlen të pritet kurbani. Janë edhe disa rregulla tjera që lidhen me kurbanin, po do të flas nesër inshallah taala mas sabahut për të plotësuar të gjitha ose të paktën rregullat më kryesore të prerjes së kurbanit. Elusallahu na i bëj dobishme këto që u tregova. Allahu shpëlbej të mira. Alhamdulillahi rabbil alamin. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه